nuk kanë fëmia hjekën. Çto pe di? Me që thate e ke vazhdu andrën për të bërë regjisore. Në 2004 të realizove filmin Exit. Unë, do me thonë, këtu regjistrova në dramaturgji, edhe puna isha në dramaturgji, po kur shkova në Paris, erdhen si refugjate, erdhen, po thoma, ata na kanë prit jashtë zakonisht mirë, po ja që kur jeni në një vend... S'kemi mujtë me shiju. Po, s'kemi mujtë me shiju këtë ato të mira që i kishim shiju veç me bukuri në raste tjera. Vishin më na vizitu plot njerëz, profesorat, fakulteteve, të ndryshëm, shumë jenë tregut kujdesshëm, do me thonë, ka pas shumë persona tjerë zakonëshëm që kom taku aty. Ndër tjera ka ardhe dhe një gru që ka qenë egyptologe, jevreje, një farë Tifen Haziza, e cila më ka... Ton kuon, të kënë universitetin kuon punaj, ajo punaj kënë paristet, të kënë aty ka dhe për kinematit, dosh me ardhë me bo filmin, dosh me ardhë. Unë zbesojsha që do të isha krejt frangjesht, unë asve di gjuhën, asë më nëzif, veç anglesht folë, shasë kësha në isan tjetën. Po, më ndej, fjallët e saj, u këteva këtu pak në Prishtinë, vazhdova shkollën, universitetin e njëtën kohë puna isha me policitë në Miku, si përkësyse edhe në fakultet që isha dhe qëto muna isha, po tani mu duk pak si nuk bëjshim diqka, se ishë kohë, do me thonë, kaos krejt, edhe fakultetit vëtë shkojshim e disë. Së mu duk që kena i sen, kështu që ishë mundësia me shku atje, edhe printe dhe motra më bindën që me shruzu qitë moment që me kry në i shkolla, diçka të hajrit me bo. Kështu që shkova më ndenjë në Paris, edhe aty i filova studimet prej filimit për kinematografi. Po ata gjithashtu të regun shumë të mirë se mi pranun plot provime që i kësha kry këto e sene, po më ne jenë konë shumë tjerë zakonëshme. Më ndenjë, filmin e pare kemi punu bashkë me motrën Lënditën në vitin 2002. Ah, okej. Ka qenë një film i shkurt me stupë të atë lujshin. Vedat Osmani, gjithja u kom thonë këtë në tive. Me në gjithë më sonë, Vedat Bajrami, Osman Azemi. Nuk ka qenë Mensuri, po ka qenë Blerim Qeriqi, një tjetër, se në fillim kanë qenë një kompilacion tjetër i stupësave. Edhe Blerim Qeriqi në kisha dhe kusheri, kështu që ajmë njoftoj me stupësat, edhe me qka po bojnë këto dhe krejt, dhe mandej na e bonëm këtë film bashkë, në baza vullnetare të gjithë, do me thonë. Edhe kë ishë një film 30 minuta, me cilin janë nisëm me apliku në për festivale, se që ashtu në thanë që kishin shumë besim njerës, po neve në udokë që zbonëm kur gjo me atë film, që ashtu në arovet besimi krejt në tokë, kohë mas kohë e këqërshim filmin, shumë i keqë, a bende jo, shumë i keqë, shumë i keqë, po në fakt në dulë shumë i mirë. A po? Në dulë shumë i mirë, më ndej se në pranun shumë festivale, kështu për njëherë, në një festival në Caen, ka qenë në Verit, Francës, pas ta edhe ndo festivale Oberhausen, e qenë shumë festivale të mirat filmit shkurt, në asë nuk i dhe.